Jemi në hapësirën e intervistës, do të flasim për ekonominë sot me fokus kryesisht tek sektori i turizmit. Ju uroj mirëseardhje në studio, zotit Fatos Çoçoli, gazetar ekonomie, njëkohësisht koleg drejtues i dy emisioneve të ekonomisë në Radio Televizionin Ora. Mirëseardhat. Mirëseu gjej. Faleminderit për ftesën, bismillah. Sigurisht që fokusi në këtë moment është turizmi për shkak edhe të nisjes së sezonit të ri. Megjithatë, duhet përmendim që kemi kaluar një vit të vështirë, pandemia vazhdon të jetë ende mes nesh. Dhe do duhet që të përballojmë sërish sfida të reja edhe në këtë sezon të ri. Çfarë masash duket se janë marrë deri më tani nga qeveria dhe cilat janë pritshmëritë për këtë sezon? Duket pothuajse asgjë. Sinqerisht, si ekonomist, si qytetar i vendit tonë, pesmira kisha menduar që do të kishte një gjallërim, edhe në bazë të premtimeve që forcat politike dhanë gjatë fushatës zgjedhore, edhe vetë Partia Socialiste që vijon të qeverisë. Megjithatë nuk ka lëvizur asgjë. E vetmja lëvizje që ne si ekonomistë shikojmë si një dritë shumë e zbetë në fund të tunelit është që Këshilli i Ministrave ka vendosur me një vendim të veçantë të tij që të japi 10 milion lekë të reja, që i bie diku aty ke 813.000 euro për një fushatë për Shqipërinë COVID free, pa që nuk ka rrezik për të marrë COVID-in, koronavirusin në rast se si turisti huaj aventurohesh në vendin tonë. Më duket shumë pak, sepse sa kanë bërë vendet të tjera, bismira, që na rrethojnë ne dhe që fuqinë vlerëse kanë pothuajse, në mos edhe ndoshta edhe shumë më pak të nivelit ton, le të përmendim Kosovën, le të përmendim Malin e Zi apo Maqedoninë e Veriut, realisht është shumë pak për industrinë që themi së bashku me transportin, së bashku me disa sektorë të tjerë, agroturizmin apo artizanatin, jepte për para pandemisë rreth 1/4 të prodhimit tonë kombëtar. Prandaj mund të them që shumë pak pritshmëritë ishin për shumë më tepër, për një paket reale, u quajtë dhe e tretë pas dy paketave të para të periudhës së pagave të luftës dhe të dy garancive sovrane, por nuk ndodhi asgjë. Ende turizmi është lënë në mëshirë të fatit. Janë me 10 mijëra operator turistik, njësi akomoduese, sektor të tjerë që i shërben turizmit, që nuk kanë asnjë ndihmë të drejtë për drejtë nga buxheti i shtetit. Megjithatë, ne jemi në kushtet kur disa vende të Bashkimit Evropian kanë vendosur masa, pavarësisht se Shqipëria konsiderohet e hapur. Sa e rrezikojnë sezonin turistik të Shqipërisë këto masa? E rrezikojnë edhe për një arsye tjetër, besmira, që neve nuk kemi treguar aktiv për të thënë që realisht, si thua, me ritmin e vaksinimit masiv që po ketë, po ka strukturat tona, popullsia jonë, sidomos edhe në sektorin e turizmit, nëpërmjet operatorëve turistik dhe njësive akomoduese, hoteleve, moteleve me radhë, tu themi që jemi të sigurt. Çfarë ndodh? Për shembull, Britania e Madhe na ka në hartën e vendeve me rrezikshmëri, ato me të kuqe. Ta vazhdojmë të jemi zonë kuqe. Vazhdojmë të jemi zonë kuqe, ndërkohë që Greqia fshinje që ka në nivel të 100.000 banorëve një tregues më të lartë infektimi sesa ne, është zonë e gjelbër. Pra, informacioni i dur për të garantuar turistin potencial britanik dhe nuk është pak, sepse kemi të paktën 56.000 qytetarë tam që kanë shkuar si emigrant në këtë vend. Po, ata mund të tërheqin me herë më shumë miqtë të tyre britanik që mund të kenë folur për atraksione turistike të vendit dhe që duan sidomos pas mbylljes së gjatë, që të gjithë e përjetuan keq, të aventurojnë në le të themi destinacione egzotike dhe pas buluara më përpara. Vendi jon është i tillë. Është ende në listat e vendeve më tërheqëse për të vizituar nga Lonely Planet dhe nga shumë portale të tjerë botërorë për turizmin. Megjithatë, mungesa e një informacioni të plot nga qeveria jon, fakti që duhet të shkonin të ishin të pranishëm, ministri grek fqinj me ne, mediat i thonë që në 4 muajt e fundit janar më fal prill, vetëm një muaj ke qëndruar në Greqi, por nuk e kritikojnë për këtë. I thonë me vlerësim, sepse i bie që në 4 ditë, 3 ditë ai të ketë qenë në takime me kë, me homolog të tij, me struktura pritëse, me agjenci të mëdha turistike për vendin e tij. Të njëjtën gjë duhet bënte edhe ministria jonë, të njëjtën gjë duhet bënë autoritetet tona kryesore besmira, nuk e kanë bërë dhe ja ku është një absurditet. Edhe pse Greqia është me nivel për 100.000 banorë më të lartë të infekcion, të infektimeve, sërish është vendi gjelbër, vend që mund të shkojnë turistët britanik pa karantinim, pra pa qenë të detyruar që kur në kthim
të qëndrojnë 14 ditë të mbyllur. Por Shqipëria ka qenë dhe vazhdon të jetë e hapur dhe nuk pret dot turist. Nuk është çështja e ne se sa të hapur jemi. Ne mund të hapemi për të gjithë, edhe për indianët. Por është çështja e siguria që ti ofron, ke standarde që ti ofron. Për shembull, mali i zi, hotelet e malit të zi të dërgojnë faks për çdo operator turistik edhe të vendit tonë, sepse u intereson edhe oferta e shqiptarëve që prej këtej shkojnë për natë vend. Ku të thonë që në rast se ti vjen si vizitor, ti e ke me shpenzimet tona të shtetit të malit të zi, shtetit Malazez pra, ti ke tamponin falas, ti ke tamponin në momentin kur do jesh duke vizituar një struktur publike, një muze për shembull, të shtetit Malazez, dhe në rast se, në rast shumë të pakët, ti rezulton i infektuar, shteti i Malazez merë përsipër nga buxheti i shtetit, që harxhet e shtrimit në spital, ose të thjesht mjekimeve që ti duke u trajtuar, për shkak se e more në malë të zi COVID-in, trajtohesh në shtëpi, ai ti rimburson. Gjërat të tilla që kushtojnë pak, por realisht kanë një sens të hapur të sigurie për turistin e huaj, nuk po i bën vëdion, nuk po i bën qeveria jon, dhe sinqerisht më vjen keq, sepse edhe mundësia e fluksit të huajve për tek ne, do jetë më e pakët. Për shembull, përmendëm Britaninë e Madhe, kemi 56.000 qytetarë tanë që do donin me siguri të vinin për pushime, së bashku me familjet e tyre, nuk vinë dot sepse do të karantinohen për 14 ditë, po të kthehen në Britaninë e Madhe, e njëta gjë ndoshta edhe për 2 herë, 3 herë më shumë turistë huaj britanik që nuk mund të vinë në Shqipëri. Kjo duhet të ndryshoj urgjentisht. Vesmira, kemi edhe një rast tjetër të marrëveshjeve dypalshe. Ministri jon i turizmit u takua me ministrin grek të turizmit në Madrid me një aktivitet ndërkombëtar, shumë mirë bën që u takuan, por Maqedonia e Veriut ka një marrëveshje dypalshe që shkon dhe vjen nga Maqedonia e Veriut për në Greqi dhe anasjelltas pa asnjë kufizim. Ne ende nuk e kemi. Ndërkohë që ju e dini me të gjithë shfrytzuar edhe kjo pjesë për takimet dypalshe për marrëveshje. 450.000, 500.000 qytetar tan, ata duan të vinë gjatë sezonin veror, po planifikojnë të vinë, dhe ne s'kemi një marrëveshje dypalshe. Dhe është e pamundur të vinë. Dhe kjo ndim, ky promovim që do të bëhet për Shqipërinë, pra me këtë fond të akorduar, sa mund të ndikojë? Është i mjaftueshëm dhe në këtë drejtim që po flasim duhet punuar? Esmira mund të ndihmoj, por është një dallëndyshe e vetme, me një dallëndyshe nuk të vjen pranvera, thot populli. Shumë duhet të ishte, si thuash, bërë nga fondet e buxhetit të shtetit. Edhe në qoftë se nuk u adresuan në kohën më të keqe që kemi patur në tetor të vitit kaluar, kur rifiloi, si thuash, ajo vala e dytë e infeksioneve, kur u bë buxheti për vitin, për këtë vit 2021, sërish si qeveri, qeveria e kishte mundësinë ta alokonte, pra të çonte disa para për turizmin. E ka premtuar, madje është një premtim i Partisë Socialiste që për 4 vite, 2021-2025, po të vinte ajo në pushtet dhe erdhi, çdo vit për promovimin e destinacionit tona turistike do argjonte nga buxheti i shtetit donacion, grant 10 milionë euro. Ku janë ato 10 milionë euro? Tani duhen bërë. Në qoftë se ka një mundësi që të ndihmohet turizmi shqiptar, edhe pse jemi shumë vonë, më mirë vonë se kur thot. Populli, ky është momenti sepse në Korrik dhe në Gush ke pjesën kryesore, fluksin më të madh të ardhurave dhe të ardhurve për aktivitetin turistik veror. E përmendë malin e zi në tërsi nga gjithë shtetet rajonale, sa e rrezikuar është Shqipëria për turizmin, duke qenë se ata janë shumë më përpara me masat që kanë marrë deri më tani. Si gjithnjë ka qenë shumë e rrezikuar, sepse politikat e vendeve fqinj, duke ditur se sa të rëndësishëm janë për ta sektori i turizmit, industria turistike, ka qenë shumë lehtësuese për këtë sektor. Po çfarë lehtësie kanë 10.000, 18.000, 20.000 operatorë tan turistik? Kanë marrë qoftë edhe një pagesë. Maqedona si Veriut nuk ka det, me gjitha të paguante 50 euro, 100 euro pagesë të drejt për drejt për kohën e mbylljes e operatorëve të ti turistik. Tek ne u morën pagat e luftës që e dim, por nuk është se ndihmuan sektorin e tur operatorëve. Pse? Sepse gjatë mbylljes, lockdownit të plot, mars, prill të vitit kaluar besmira, këto aktivitete u lejuan që të ishin me gjithë masat e rrepta, po s'kishte asnjë turist. Do më thonë, këtë të mbanin derën hapur ata si që mbajtën, e mbyllën pastaj, sepse qatë të kaluan në status pasiv, të paguanin taksat e bashkisë, qatë të bënin, kur s'kishte aktivitet, gati zero aktivitet. Edhe tani me një aktivitet shumë
të dobët, sepse po e rimer veten shumë nga darë kjo industri. Gjëja kryesore që presin është ndihmë nga shteti që s'po vjen. Neve ngrohemi nga ndonjëherë pas një mangalli të vetmuar që duket sikur gjithë dhoma është inkandescente. Pse? Sepse mendojmë që një hotel në Durrës që kanë ardhur kosovarët për fundjavë dhe janë, si thua, është i mbushur i gjithë, dhe ja u rikthye turizmi në ditët e ditë të harta më të mira, se në 2019, edhe pse patëm tërmetin, besmira ne e kishim vitin më të mirë. Me 2.1 miliard euro drejt për drejt. Edhe këtë vit me sa duket, kosovarët do jenë kontribusit më të mëdhenj ndoshta. Do jenë kontribusit, po janë shumë më pak, sepse çdo kosovar që vjen harxhon 1/5 ose 1/6 më pak se sa një turist europian perëndimor të kërkojë ndjes për të njëjtën kohë qëndrim. Pra në qoftë se të vjen një, ç'të them, britanik dhe qëndron për një javë tek ne, harxhon të paktën 1000 pound apo 1150 euro gjatë kësa jave. Kosovarit të vjen dhe të argjon në 150-200 euro. Pra, nuk është e njëta gjë. Pavarësisht se janë të mirë pritur, sepse realisht njësoj të ardhur asjelin, por kjo nuk e mbush dot atë bilancë që kemi patur. Dhe kjo është arsye që vitin e kaluar ne patëm 1.2 miliard euro humbje. Humbje reale. Pra me këto pritshmërinë, në çfarë nivele do të jemi në sektorin e turizmit? Por më këmbje duket sikur s'po flitet, po vazhdon me humbje. Me këto pritshmëri ne presim vetëm që të hapen vendet që mund të na vinë prurjet të turistëve evropianë perëndimor. Pra, shpresojmë për një magji, për një mrekulli që Britania e Madhe të na largojë nga zona e kuqe. Shpresojmë që po ashtu dhe Italia të hapet mirë, që të arrihet marrëveshja dypalëshe besmira me Greqinë dhe që të vinë dhe turistë të tjerë. Për shembull, ne kemi patur charterin e parë nga Ukraina. Po. Para pak kohësh, para pak javësh, para një muaji. Po pse të mos shkonte ministri jon ose një strukturë tjetër në Kiev, sepse janë vende që kanë, si thua, një tregues në rritje të turistëve të tyre nga jashtë vendit. Domethënë, turistë, le të themi, Ukrainës për në vendet e tjera. E njëjta gjë ndodh me Serbinë, përse jo udhëtimin në Beograd. E njëjta gjë duket se po shikohet edhe me Rusinë. Pra janë vende strategjikisht që mund të rrisin një fushat promovuese deri më deri në një farë mënyre duhet. Deri më deri, sepse është e domosdoshme. I huaj të beson me word of mouth, që quhet. Pra, me fjalën e gojës. Sado informacion të japësh ti, sado të kesh thirrje në portale, nuk bindet kollaj. Ti duhet t'ia provosh, ta garantosh edhe me këto oferta që për shembull i ka marr Lizi, dhe ne nuk i kemi sepse kjo ishte edhe pyetja. Sa i rrezikuar është vendi jon, industria turistike nga ofertat e vendeve qin? Shumë i rrezikuar, sepse ata janë treguar shumë agresiv me paketat e tyre, me promovimin e destinacioneve të tyre turistike, besmira që i kanë COVID free, pra e një momentit fundit ishte një emision e pash rastisht në televizionin francez, ku flitej për ishujt e Greqisë 90.000 banorë. Të gjitha ata ishuj kishin marrë para nga buxheti i shtetit grek për të thënë që ne jemi COVID free. Pra jemi pa COVID, sepse popullësia e vogël nuk është kontaminuar dhe mirë se të vinë gjithë, ne dimë që Greqia ka mbi 1.000 ishull të tillë. Pra, ku ne kemi këto destinacione turistike, kaq të sigurt, realisht, sepse vërtet niveli jon i infeksionit është tepër i ulët. Shumë i ulët. Po nuk e din ata andi. Ose është një zyrtar në Foreign Office-in, pra në Ministrinë e Jashtme Britanike, që se ka marrë këtë, thotë, jo, Shqipëria është në nivele të larta dhe na penalizon. E njëta gjë për vendet e tjera. Duhet se zbën të tregojmë sa të sigurt realisht jemi me vendet ku mund të marrim të ardhurat shumë. Sepse të jemi të sigurt, duke filluar nga qershori, do të ketë një bum të mirëfillt të tyre turistëve që kanë qenë gjithnjë, si thua, armata kryesore e turizmit në botë, turistët gjerman, turistët e vendeve nordike, për vendet që u detyroi, si thua, fatkeqësia botërore, pandemia, të mos vizitonin për 2 vjet. Pra kanë një, si thua, oreks, kanë një urit të madhe për të rikthyer këtyre destinacioneve egzotike. Ku më mirë se në Shqipëri, por duhet të kishim bërë përgatitjet e duhura dhe ende jemi dhe pak kohë. Kemi pak javë, domthonjë që mund të bëjmë diçka. Tur operatorët e shikojnë të organizuar, çfarë mund të bëjnë në këtë drejtim? Tur operatorët tan në radhë parë janë njerëz të sakrificës, sepse është një biznes privat, ata kur u flet thonë që neve shteti nuk është se na ka ndihmuar ndonjëherë më përpara, sepse
për fat keq, industria jonë turistike, gjithë këtë histori zhvillimi e ka patur spontane më shumë. Nuk është se dora e shtetit ka ndihmuar realisht fort, siç ka ndodhur në Greqi apo në Kroaci. Po. Apo edhe në Maltëzi që kemi fqinjë dhe krahasohemi më kollaj. Por, besmira, çfarë është kryesorja është që tani ka ardhur koha që ata jo vetëm të kërkojnë, por të ulërasin fort, pra të trokasin para qeverisë. Në rast se ende, si thua, ato mitingjet e protestës nuk lejohen, sepse më shumë se 10 vjet nuk mund të shkojnë, të trokasin ke dera e ministrit të turizmit, të trokasin ke dera e kryeministrit e çdo ministrie që mund të ndihmoj 10 përfaqësues të tyre të tur operatorëve. Pse? Sepse janë vërtet në ditë të hallit. Sepse ata, sidomos për ata, nuk është turizmi i verës. Turizmi i verës të vjen dhe pa operatorë turistik. Vin, i gjen hotelet ose me një telefonat e realizojnë. Turizmi i vërtet që varet prej tyre, paketat e mëdha turistike, është turizmi i pranverës që u doq për ta, pranvera 2021, po. Dhe turizmi i vjeshtës që ende ka disa shanse, po duhet të ndihmohen realisht fort edhe me grante nga buxheti i Ministrisë. Pra duhet të paraqesin kërkesat e tyre. Kërkesa nuk është se nuk i kanë paraqitur, por ama duhet t'i paraqesin fort, si thua, ti kërkon një çik me zhurmë, në kuptimin pozitiv të fjalës, t'u bëhet zëri i tyre t'u dëgjohet fort. Faleminderit atëherë Fatos Çoçoli, shpresojmë që në këto ditë të mbetura para çeles së sezonit do të ketë një lloj reflektimi për të punuar shumë në këtë drejtim sepse është e nevojshme për sektorin e turizmit. Faleminderit edhe një herë.